Strukturat e drejtorisë vendore të kufirit dhe migracionit në Shkodër në bashkëpunim me sektorin për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikeve në drejtorinë vendore të policisë Shkodër, pas një pune të mirë organizuar, bazuar edhe në informacionet e marra në rrugë operative, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Muriçani, si rezultati të cilit u arrestua në flagrant shtetasi ISO 39 vjeç, banues në fshatin sektorin i Adurrës, për veprën penale, ndim për kalim të paligjshëm të kufive. Kushtetas u kap nga shërbimet e policisë në aksin rrugor Shkodër-Muriçan në afërsitë e pikës kufitare të Muriçanit, duke drejtuar një mjet tip Toyota, me të cilin dyshohet se ka transportuar kundrejt fitimit 10 emigrant pakistinez, të cilët kishin si destinacion fidestar Malin e Zi dhe më pas vendet e Bashkimit Evropian. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme.